الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد الله سبحانه وتعالى أفلندرويم وتم بريتي اندي مدفالي كركويم ndërsa salavatet dhe selamet i apërqelim dashurit ton, Muhammedit sallallahu aleyhi wasallam, familjes, shokve dhe gjithë atyre që e pasojnë rrugën e ti derin ditën e gjykimit. Vlezër dashur, me lejën Allahu subhanahu wa ta'ala, do të jetojmë disa qaste, do të kalojmë disa momente, me fjalët e Allahu subhanahu wa ta'ala, me disa ajetet zbritura prej Allahu subhanahu wa ta'ala, prej cilave marim sim ne si musliman dhe nxjerrim simet edhe dobit e tyre dhe marim sim prej asaj që ka ndodh më herët dhe asaj që Allahu na rafen në librin e ti. Allahu subhanahu wa ta'ala, në një surën Kur'an, një surë e cila për fat keq në popullin ton, llogaritet si kur tjetë surëja e të vdekurve. Dhe kur themi surëja e të vdekurve, surëja e cila lexohet për të vdekur dhe nuk vlen për të gjallët, ju automatikisht e dini për cilën surë bëhet fjalë. Apo thanë ndryshe, surëja e biznisit disa hoxalarve. Allahu na rujt. Në këtë sure, Allahu subhanahu wa ta'ala thot, li yundhira man kana hayyan. Allahu subhanahu wa ta'ala e ka zbrit këtë ajet, e ka zbrit këtë sure, e ka zbrit këtë Kur'an, për çka? Li yundhira man kana hayyan. Me ja tërhiq vrejtjen kujt? Atyre që janë dëgjallë. Bash në këtë sure, Allahu ja u tërjek vrejtjen atyre që janë dëgjall. Ndërsa kjo sure lezohet për ata që kanë vdek. Cila është kjo sure? Ka vdek filani, t'ja kënojmë një Jasin, t'ja qëjmë një Jasin. Ndërsa surja Jasin, prej kësaj, duhet muslimanit në nxjerr ato të cilat Allah i ka përmend në Kur'an dhe ato që të ndihmojnë ty si musliman gjatë jetës të ndë. Në këtë sure, Allahu subhanahu wa ta'ala i tregon pejgamberit sallallahu alaihi wasallam për një njeri i cili ka jetu më herët para umetit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Një njeri i cili nuk ka qenë pejgamber, nuk ka qenë njeri i jashtëzakonshëm, ka qenë njeri si kur na. Njëjtë, njeri i thjeshtë, po qëllimi i tij ka qenë shumë i lartë. Ska qenë qëllimi si kur qëllimi i shumë muslimanve të kësaj kohë. Qëllimi i ti ka qenë shumë i lartë. Allahu Azze wa Gjell i thot pejgamberi sallallalli e sellem, u adrib lehum methelen, sjellja u atyre një shembul, kujt mushrikve të Mekkës.
atyre që përgënjeshtrojnë pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, sjellja u atyre një shembull. Çfarë shembulli? Ashab al-qarya, një popull i një fshati. Një popull i një fshati i cili ka jetu më herët, tregoja u këtë shembull i dhujtarëve të Mekkës. Çka ndodhi me këtë popull? Një popull, një fshat, Allahu subhanahu wa ta'ala i nderoj dhe u dërgoj atyre pejgamber. Jo një pejgamber, ma shumë se një pejgamber. Idh gja ahel murselun, kur atyre Allahu ju dërgoj pejgamber. Allahu subhanahu wa ta'ala në këtë fshat, në këtë popull, dërgoj pejgamber të zgjedhur prej Allahu me i thir ata në rrugën e xhenetit dhe me i largu ata prej rrugës xhehenemit. Me i thir ata në shpërblimin Allahut, me i shpëtu ata prej dënimit Allahut. Idh arselna ileyhi muthnejni fe kedhebuhuma. Thot Allahu, kur atyre u a dërgum dy pejgamber dhe ata i përgënjeshtrun, nuk i pranun pejgamber të Allahut. Fa azzezna bi thalith, Allahu a qaj edhe një plus. Dy pejgamber nuk i pranun, Allahu a qaj edhe tretin. Tre pejgamber për një popull, Allahu i dërgoj. Po ata të cilët janë të menqur, ata të cilët kanë zemër të shëndosh, për ata mjafton një pejgamber. Për ata mjafton një ajet, kur i thut i ka thonë Allahu, u krymo për ta. Për atë i cili nuk kupton, nuk e ka zemrën e pastër, një ajet, dy, tri, i bjen ajete, i bjen hadithe, zemrë ati nuk e pranon. Allahu i dërgoj tre pejgamber për këtë popull. Qka bon kjo popull? Kur ardhen pejgamber të Allahut, Fëkalu inna i lejkum murselun, thano njerëz, na jemi dërgum pre Allahut. Allahu i ka zgjedh këta pejgamber me i thirë në dinin Allahut. Kalu ma entum illa besharum mithluna, ju nuk jeni diçka tjetër përveç se njerëz si kurna. Ti qka je? Pejgamber i Allahut, qka je ti njeri? Edhe unë jam njeri, s'kemi ne dy dalim. Dhe kështu i thanë edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ti e njeri si kur na, ndërsa ne kemi përmend që Allahu subhanahu wa taala ka pas mundësi pejgambert me i qu prej melekve. Ka mujtë Allahu mos me qu njerëz pejgamber, me qu melaqe, edhe me i thirë njerëz, po atëherë kishte pas shumë vështirësi për njerëz me i pranu ato që i praktikojnë melaiket. Ta kishte qu Allahun këtë umet Gjibrilin a.s. Ne si musliman, qka duhet me bo? Duhet me pasu pejgamberin Allahut. A do të kishim pas mundësi ne me pasu Gjibrilin? Qka të ban Gjibrili me bo dhe na? S'kemi mundësi. Se me lajket nuk lodhen, me lajket nuk hajnë, nuk pinë, nuk flenë, nuk martonë. Me lajket na s'kemi mundësi me i pasu, me vepru si kur ata. Po kish pas mundësi dikush me kundërshtu Gjibrilin, me thonë na ty s'të besojmë, si e ti pejgamberi Allahut, s'kish guxu kërkush, atëherë ku është imani? A për atë Allahu çdari ka qu pejgambert prej njerëzve, prej mesit popullit, që njerët me i njofë si njerët drejt besnik, me i thirë ata në dinin Allahut. Thanë, ju nuk jeni përveç se njerë si kurna. وَمَا أَنْزَلَ الرَّحْمَنُ مِنْ شَيْءٍ إِنْ أَنْتُمْ إِلَّا تَكْذِبُونَ. Juve Allah kur gjës ju ka zbrit dhe ju jeni gënjeshtar. Subhanallah. Sot ty si musliman i thjesht me thonë dikush ti po ren, a ti e gënjeshtar o shumë e ron. Po me i thonë një hoxës me dhënë abe shuj se ti e rend, kjo shumë e ron. Mi thonë pejgamberve të Allahut, njerëzve më të mirë mbi si përfaqen e tokës, ju jeni gënjeshtar. Kjo është edukata e popullit prishur, edukata e njerëzve të këqij. Thanë ju jeni gënjeshtar, juve Allahu kur gjos ju ka zbrit. Thanë pejgamber të Allahut, kalu rabbuna ja'lemu, inna i lejkum le murselun.
Nëse ju nuk e pranoni, Allahu e din që na jemi pejgamber. Ju a doni me pranua, jo, ajo është tjetër. Allahu e din që na jemi pejgamber të Allahut. Wa ma alejna illa l-belagu l-mubin. Dhe nuk kemi ne ndo një përgjegjësi përveç se t'ja u përcjellim atë njerëzve. Ka për njerëzve mërziten, e thirë dikande dhe e shetë që nuk esë, nuk ka ndikim fjale ati, e pastaj e shetë që është një problematike madhe. Qfar përgjegjësie ki ti? Së është përgjegjësia jote mi udhëzu krejt njerëz. Përgjegjësia jote është me ja u përcjell njerëzve. Ti me ju tregu, e pranojnë ata ajo është përgjegjësia e tyre. A përmirësohen ata ajo është problemi i tyre. Ti thirë vllahun të ndoti filan, eja edhe fale namazin. Eja edhe bjeri Allahut në sejgjde. Ruju prej harameve, ti thuje. E ban aja nuk e ban, kjo sësh përgjësia jo të fare. Kështu thirën pejgamber të Allahut. E pastaj populli tha, kalu inna të tajërna bikum. O ju njerëz, pejgamberve të Allahut. Nëse vjen do një e keqe, kjo vjen prej juve. A çka të vjen e keqe, kjo është prej juve. Dhe kështu ju kanë thonë çdo herë pejgamberve dhe ju kanë thonë muslimanve të mirë. Çka të vjen do një problem, a edhe në popullin ton këtë kohë, bëhet një problem diçka, kush e ka fajin? Dihet kush e ka fajin. Me njerë faj hudhet të kush? Të pasus të pejgamberi sallallahu alejhi wasallam. Ju jeni fajtor. Andoshta ti nuk ki lidhje fare me rastin. Ju jeni fajtor. Pse? Pasus të pejgamberi sallallahu alejhi wasallam, edhe në këtë kohë, ende pa bo kur gjo, janë fajtor. Pa bo kur gjo, e leje ma nëse bohët diçka. Për fat keq edhe në për familje të muslimanve, edhe në familje, ti e fajtor. Qka ndonë një problem? Krejt ti e ki fajnë. Deri dje sa mirë kena jetu. Samiri kena pas pun, kena jetu bashk, me familje, burra e gra, erdhët ju në përqajtët me krejt familjen. E prishët ketë harmonin familje. Kush o fajtor? Ju jeni fajtor. Kështu i thamë pejgamberi sallallahu alejhi wasallam, deri dje Samir kemi qenë bashk, erdhë ti në ndajtë babën prej birit, familjen me zveti i përqajtë e krejt, ti e fajtor, kjo është rruga e pejgamberve të Allahut. Than nëse ndodhë ndonjë e keqe, ju e keni fajin. Than pejgamber të Allahut, pasi i fajsun, pasi i përgënjeshtrun, qka vjen me radhë? Vjen kërcnimi. A njerë përgënjeshtrohesh, talë njerëz me ty, bëjnë hajgare njerëz me ty, nënçmëjnë ty, në fund, La illam tantahu la yarjumannakum. Nëse ju nuk shujni, kemi me ju gurzu. Wa la yamassannakum minna adhabun alim. Ose ka me ju godit një dënim i dhëmshëm. Ose keni me shujt, ose vjen dënimi. A kjo është rruga? Qalu ta'irukum ma'akum. Tkësijat e juaja vinë prej juve. E in dhukirtum, a na e kena fajin, pse po ju thirim juve në rrugën Allahut, a jena fajtor na, pse po mundohem trit me i thirë në gjami, a na jena fajtor, pse po mundohem trit me i largu prej harameve, a na jena fajtor, pse po mundohem njerët me i pa në pasim pejgamberi sallallahu alejhi wasallam. E in dhukirtum, pse na po ja u tërjekim vrejtjen, pse na s'po ja u bëjmë qefin gjematit, pse na po mundohem me ja u kalzu hakun hak, edhe batilin batil, me ju kalzu ajo që është e vërtet, është e vërtet, ajo që është gabim, u hidhru kush u hidhru, kështu ka thonë Allahu, kështu ka thonë pejgamberi sallallahu alejhi wasallam, bel antum qaumun musrifun, po ju jeni një popull që i kaloni kufit, ju jeni një popull që nuk pranoni pejgamber të Allahut. E pastaj, pas thirrjes pejgamberve, erdhi një njeri. Ky njeri për cilin Allahu subhanahu wa taala flet në surën Yasin. Njeriu besimtari i surës Yasin,
të cilin Allahu e përmendi në Kur'an, ka thonë për disa prej djetarve, e ka pas emrin Habib në Gjarë, ki njeri, ki muslimani mirë. Qka boni? Wa jaa rajulun min aqsa al-madinati yas'a. Një njeri prej në fund të vendit, prej ma larg, vin të duke vrapu, e kishte një hall të madh. Cili ish halli i këti? Vin të prej larg duke vrapu. E pas i ardh, të populli i ti tha, kale ja kaumi tebi ulmur selun. O ju njerëz, o ju popull, pasoni pejgamber të Allahut. Këta kanar për të mirën e juj. Pasoni pejgamber të Allahut. Ky njeri ardh prej larg me dertin e madh që e kishte. A e kanë musliman të kësaj kohë këtë dert? Me vraputi prej larg ku me dit me të pa dikush qëfar zori ki? Po me thirë dikan ma shpet me ardh me i bëj i badet Allahut. A ka ndodhë kjo me neve? A vinë të prej larg duke vrapu, o popull, pranoni pejgamber të Allahut. Pasoni pejgamber të Allahut. I tebi'u me la jes elukum e gjëran, wahum muhtedun. Pasoni këta që nuk lypin për juve shpërblim, nuk lypin për juve të hola, nuk kanë interes dunjaje për juve, po këta ju udhëzojnë rrugën Allahut. Wa ma li la a'budu alladhi fatarani wa ilayhi turja'un. Si ka mundsi që un mos ta adhuroj atë që më ka kriju, atë që më ka dhënë gjitha të mirat dhe tek ai kam më u kthy edhe një herë. Si ka mundsi njeriu mos ta adhuron Allahun? Allahu i cili e ka kriju, Allahu i cili e ka furnizu, Allahu i cili ja ka dhënë gjitha të mirat. Si ka mundsi mos më adhuru Allahun? Dhe të Allahu ka mu këthy edhe njëherë, e attekhidhu min dunihi aliha, a ka mundësi me marë dikan tjetër zot, pos Allahut. Edhe se dikush me ndonë, me marë zot pos Allahut, do me thamë me shku një idhull me adhuru. Jo, shumë prej njerëzve kanë marë zot tjetër pos Allahut. Dikush e ka zot dunjan, vazhdimisht vrapon mas dunjans. Dikush e ka zot punën, për shkak punës e len namazin. Dikush e ka zot familjen, gajlja e familjes, gajlja e fëmijëve, se len me i boj i badet Allahut. Kanë dhe adhuron ti. Ajo është zoti yt, i njurid një rahmanu bidurrin, la tughni anni shafaatuhum shejën, wala jun kidhun. E nëse donë Allahu ty me së provu, me ta që Allahu një të keqe, a ka mundësi me ndalë dikush? E ke pas a ka prej njerëzve që e harrojnë Allahun. Një vdekje, a dit i kujtohet. A dit i kujtohet. Ishe gradë mbulohen, a i vnojnë do shamijat zeza, ishe do vinë me falë namazin e gjenazes, ti kur se shë në gjami? Ka vdik dikush kur e shë, ka arë në gjami. Nësë Allah të qonë një sprov, a mundet me ndalë dikush? Wala ju në kidhun, s'ka kush që mundet me të shpëtu pos Allah. E pastaj kë njeri i cili erdi me i thirë, tha inni i dhelle fi dalali mubin, nëse unë ja kthej shpinën Allahut, unë atëher jam dalalet. Inni amëntu bi rabbikum. Unë e kam besu zotin tuaj, zotin e pejgamberve të Allahut, e kam besu Allahun, fes me unë, dëgjoni fjalët e mija. Pas i thiri këj njeri, ndinin Allahut popullin e ti, qka ndodhi me te? Qka ka ndodhi me shumë njerëz më herët? Pse unë bytë Zekeria a.s. Pse unë bytë Jahja a.s. Pse dashtë njerëz me mbyt Isajin a.s. Pse dashtë njerëz me mbyt pejgamberin s.a.s. me helmuate. Pse janë mbyt shumë prej muslimanve. Pse kanë thirë në rrugën Allahu subhanahu wa ta'ala. Ky njeri i cili thirë njerëz me i shpëtu prej gjehnemit, me i thirë në gjennet, unë grit populli ti dhe mbytën këtë muslimant mirë.
Ka thonë Katade, u ngritën populli, e shtrin dhe fillun me shkelmu, me shkelma, me kom, deri sa i dolën zorët jashtë. Kështu e mbytën këtë njeri. Çka bani ky? A dhe ky ishte një lloj terroristi. Edhe ky është një lloj ekstremisti. Pse? Ti je të thirë rrugën Allahut. Je të thirë rrugën e pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Pa tjetër ki mu etiketu. E mbytën këtë njeri. Pas i e mbytën, e arriti qëllimin. Allahu subhanu wa ta'ala tha, qila dkhulil gjenne. Tha Allahu, hynë gjennetin Allahu. A ka fitore më të madhe? A ka knaci më të madhe se ti me fitu gjennetin Allahu? A sakrific? Tha Allahu, hintin gjennetin Allahu. Pas këti përgzimit madhe, pas kësaj fitore, ky njeri i cili e kishte këtë dërt të madhe për popullin e ti tha, ja lejtë kaumi i alemun, si kur populli jem ta kishte ditë. Bima ghafara li rabbi wa ja'alani min al-mukramin. Çka më ka dhënë mu Allahu, mi ka fal krejt gjunahet dhe më ka ndëru me xhenet. Mas i vdiq, mas i Allahu i tha hin xhenet, tha ah populli jam sikur ta kishte ditë. Kjo është, ky duhet me qenë derti jon. Mi thirr njerëz me thonë sikur ky populli jon me ditë. Me i dëgju fjalët e Allahut. Me i ran sejtë Allahut, mos me hidhru Allahun, se nëse hidhran Allahun, qka vjen pasaj, qfar përfundimi vjen, tha Allahu Azza wa Jall, wama enzelna ala kaumihi min ba'dihi min gjundim min e sema, ne nuk e zbritëm për këtë popull, ndo një ushtrit madhe prej qeli, jo, wama kunna munzilin, jo, na nuk zbritëm ushtri prej qeli, po qka boni Allahu, in kanët illa sajhatën wahida, Allahu me një ushtri shumë dvogël, illa sajhatën wahida, me një britëm të madhe, të cilën e urdhëroi Allahu, me një ushtim të madhe, fa idha hum khamidun, gjithë populli ran për tokë. Kjo është dënimi Allahut, nëse hidhron Allahun, nëse nuk i nështrosh Allahut, nëse nuk e pason pejgamberin Allahut, nëse i merë në përkom kufit Allahut, vjen dënimi Allahut. Qfar dënimi? Sajhatën wahide, një ushtime madhe. Dhe gjithë ram për tokë, sa është fuqia jote, kur vjen dënimi Allahut? Kush ka mundësi me të mbrojt, kur vjen dënimi Allahut? Kush ka mundësi me të mbrojt, me të ndihmu, kur të vjen momenti i vdekjes, sa jeti i fuqishëm? A ka dikush që sa miliona vite që e ka kthy mbrapa me lekul mautin? A ka dikush që nuk ka pranu me vdek, nuk du me vdek sot, me shty vdekjen? A ka dikush që e ka shty e gjelin? Kur të vjen dënimi Allahut, kur të vjen fundi, s'ka më mbrojtje, s'ka ndim, nëse nuk je përgadit më herët. Kështu Allahu e shkatëroj gjithë popullin që nuk e pasun pejgamberin Allahut. Dhe kështu Allahu ka shkatëru shumë popuj. Sa popuj Allahu ka shkatëru më herët? Dhe sa popuj Allahu ka shkatëru në këtë kohë? Sa tërmente, sa vërshime, sa furtuna, sa popuj Allahu ka shkatëru? Dhe njerëz ende nuk marrin mësim. Kur pret dikush me marrë mësim, kur ti ndodh aty? Allahu qonë mësime, këta janë mësime për neve, sa dënime vim për Allahut në për popujt ndryshëm. Dhe njerët rinë qedë vazhdojnë haramën dhe Allahut. Ndërsa në vendet tonë, alhamdulillah, Allahu nuk ka qundo një dënim, po nuk ka garancë, kur shtohen të këqijat, kur paksohen të mirat, vjen dënimi Allahut. Për t'i shpëtu dënimit Allahut, muslimani duhet këthjelet dhe duhet t'a kupton realitetin e dunjas dhe t'i kthehet pasimit pejgamberit Allahut, pasimit Kur'anit edhe sunetit. Lusim Allahun subhanu wa ta'ala që Allahut në bën për atyre që kanë qëllimet larta, Allahut në bën për atyre që pasojnë pejgamberin Allahut, Allahut në
bëm prej atyre që thirim edhe tjerët ta pasojmë pejgamberin Allahut. Allahut na bëm prej atyre që pas vdekjes na thuhet edhe neve hynin xhenetin Allahut. Allahut na takon xhenetin e tij me pejgambert e tij, me muslimanët e mirë. Walhamdulillahi rabbil alamin wa subhanaka allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik.